filloi viti i ri shkollor në komunën e Dragashit, ashtu si edhe në nivel shtetëror. Të gjitha shkollat e komunës sonë janë përgatitur për fillimin dhe mbarvajtjen e këtij viti shkollor. Drejtori i shkollës fillore dhe të mesme të ulët Feta Sulejmani në Dragash, zotëri Florim Qengaj, uron nxënësit dhe arsimtarët për një vit sa më të suksesshëm. E kuna tregon se këtë vit ka ngritje të vogël në numrin e të regjistruarve në klasë të parë, për dallim nga viti i kaluar. Ne si drejtori i shkollës kena bërë gjitha përgatitjet për fillimin e vitit të ri shkollor 2018-2019. Jemi munduar me gjitha mundësitë tona të rregullojmë infrastrukturën shkollore që nxënësit ku të vinë me të vetmin qëllim që të jenë të freskuar me invertar të ri dhe me infrastrukturë të re shkollore. Kështu që nga ta mbetet vetëm të mësojnë edhe fillojnë të vazhdojnë të mësojnë pak më shumë se në krahasim me viteve tjera. Andaj, me rast në vitit të ri të vitit shkollor 2018-2019, me lejon t'ju shprehi urimet më të përzemërta të gjithë nxënësve që fillojnë klasat përgatitore dhe klasën e parë për këtë ditë rëndësishme e cila shënon një fillim të ri në rrugtimin drejt diturisë dhe ndërtimit të një të ardhmë të ndritur. Po ashtu uroj të gjithë mesnjëdhënësit dhe prindërit për përkushtimin, profesionalizmin, vlerat dhe virtytet njerëzore që të transmetojnë në edukimin e brezave të ardhshme. Këtë vit në shkollën Feta Sulejmani këtu në Dragash dhe paralel të ndarë fizike, risier se të gjithë nxënësit që nga 1 tetori do të jenë të pajisur me uniformë të rejë shkollore, uniformë me cila do të përcaktojë edhe kodin etik të shkollës sonë. Këtë vit, krahasim me vitet tjera, numri i nxënësve në klasat e para dhe klasat përgatitore ka një rritje, po jo ashtë mjaftueshme sa që duhet të jetë si shkollë qendrore edhe si. Për çështjen e numrit të vogël të nxënësve ne vizituam edhe shkollën e mesme të lartë Rushdi Berisha. E u interesuam për numrin e nxënësve në këtë shkollë. Drejtori zotri Shukrin e Biju na shpjegon rreth kësaj çështje. E një herit uron për një vit sa më të mbar shkollor. Fatkeqësisht kemi rramje që nga shkollat fillore neve të nxënësve kështu. Nuk është se ka ra, neve për çdo vit krijojmë këtu nga 10 paralele apo 9 paralele, siç kemi krijuar gjithmonë këtu. To paralelet nuk na mungojnë. Po numrin nxënësave kemi rramje që nga shkolla fillore, nga shkollat bazë, apo nxënësat neve në këtë shkollë i marrim vetëm nga shkollat e komunës Dragashit, pra nga shkollat fillore të komunës Dragashit. Përderisa atje kemi rramje të madhe, normalisht që numri nxënësave do të bjerë këtu. Sa i përket paraleleve, neve kemi krijuar deri në këtë moment 9 paralele kemi krijuar në klasët e 10-ta. Gjithsesi në shkollë kemi 37 paralele kemi. Kemi 10 paralele në mësimin boshnjak dhe 27 kemi në paralele në gjuhën shqipe. Kemi krijuar kushte të mira për fillimin e vitit shkollor. Punët paraprake që kemi filluar më herët shkollën e mesme kanë përfunduar të gjitha. Organizimet janë bërë që të jetë një fillim i mbar i mësimit në këtë shkollë, në emrin e stafit të shkollës së mesme dhe në emrin tim personal si drejtori kësaj shkolle, ju uroj mirëseardhje nxënësve fillestar që kanë filluar në klasën e 10-ta dhe mësim të mbarë në këtë shkollë.